Malet e Shqipërisë dhe jualisat e gjatë, fushat e gjëra me lule që ju kam ndërmend ditë e natë. U kam ndërmend ditë e natë. Kur nigjon zanin e nanës, qysh e len gjingji kopeën, Blegërin dy a tri herë edhe ikën e merr dhen. Blegërin dy tri herë edhe ikën e merr dhen. Shqipëri oj, nëna ime, ndonëse jam o, i mërguar, dashnin tënde zemra, kur s'ka me harrue. Shqipëri oj, nëna ime, ndonëse jam o, i mërguar, dashnin tënde zemra, kur s'ka me harrue. O fjala ime është plumbi pushkës, se mja kam prek qelin lautës. E ka ndosh kangën, o me mandal, se kam kujtu që s'ka mushtar. O let flet bota për do statuse, se pa duvar s'ka me u banuse. O ka me u ban tokën ti me zoj, o s'ka mi than vetes Kosovë. O pushka ime nuk qetrimni, o kam arretja shumë për liri. O e rujnderin e Skënderbeut, o kam më zhduk nga faqja e dheut. O pushka ime nuk qetrimni, o kam arretja shumë për liri. O e rujnderin e Skënderbeut, o kam më zhduk nga faqja e dheut. O fjala ime është plumbi pushkës, se mja kam prek qelin lautës. E ka ndosh kangën, o me mandal, se kam kujtu që s'ka mushtar. O let flet bota për do opcione, veç mos të prek në krena shqipone. Se si u besoj kur të pabezve, që më kanë cuptu në për kongrese. O pushka ime nuk qetrimni, o kam arretja shumë për liri. O e rujnderin e Skënderbeut, o kam më zhduk nga faqja e dheut. O pushka ime nuk qetrimni, o kam arretja shumë për liri. O e rujnderin e Skënderbeut, o kam më zhduk nga faqja e dheut. Unë jam kusharja, një fshat i kullave të fisit, ati fisit të majës lisit, më që gëqe për zbres nga Tropoja. Po vi nga Vlora e Qemajlit, askush nuk mund me me ndal. Vi në borë edhe në shi, nga Shqipëria në Shqipëri. Adem e Hamza u betua në truallin tonë. Nuk do të shkelim me zogjët e shkinës, sepse kjo është toka e Azem Galicës. Pse o mami, shqip s'me flet? Ç'faj kam unë që jam gurbet? A me kuptoni ju shokët e mi, sa rënd me vije e sa turp kam, se s'di të flas shqip e shqiptar jam. Si të flas moj mami im, kur të shkoj Kosovë pushim, si t'i shkruaj shokëve mi letër, si të flas me gjyshin tim, ai s'di të flet gjuhë tjetër, të lus o mami me dëgjo, në shkollën e shqipe me regjisto, a e din gjyshi si na tha, se kudo që ne do jemi, mos e harrojmë se shqiptar jemi. Shqip do flas e shqip do shkruaj, edhe nëse jam në vend e huaj. Gjuhën e nanës shqipe e kam, jam krenar se shqip... Shumë faleminderit edhe një herë. Vazhdojmë me jetën reale Marash dhe mbyllim së bashku duke falënderuar shëndet, mbarësi dhe suksese në punën fisnike që bëni. Urojmë që të ketë fëmijë sa më shumë të anëtarësuar për të mësuar gjuhën shqipe. Ju bëjmë thirrje edhe një herë prindërve që t'i anëtarësojnë dhe t'i t'i regjistrojnë fëmijët në gjuhën shqipe në shkollën e gjuhës shqipe në Lapsh. Kështu që vazhdojmë me një jetë reale për mbylljen e këtij sezoni. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Um, e vazhdojmë me jetën reale prej zyrës time tash këtu duke uh, ju treguar që ne do e mbyllim këtë sezon me këtë jetë reale. Duke ju falënderuar gjithëve që keni qenë pjesë e Fol Shqip Show, të gjithë mysafirëve të ftuar gjatë këtij sezoni. Um, shumë respekt gjithë shikuesve tanë, uh, shumë respekt Radio Televizionit 21. Uh, unë sot do mbyllim kështu bashkë me stafin tim. Uh, kemi qenë një emision shumë energjik, uh, kemi qenë një sezon shumë fantastik, kemi patur realisht, po i ndalim edhe dritat avash avash, Kemi patur një sukses jashtëzakonisht madh në rrjetet sociale, edhe kështu që faleminderit prej zemrës që na keni shiku, na keni ndjek gjithmonë në këtë sezon, kemi e, patur mysafirë të ndryshëm. Këtu jam bashkë me stafin tim, ja ku i kemi, ja ku i kam këtu, ja ku i kam loçkamanat, e kështu që bashkë Marash zemra. Po e mbyllim këtë sezon e, duke i ndalur këto dritat e mëdha, të lutem nëse ka mundësi dikush nga që digjet, vetëm të mëdha këtu lart. Po e mbyllim këtë sezon Marash të suksesshëm. Shumë faleminderit për gjithçka. Faleminderit edhe për një punë të palodhshme. Ky është Marash Pulaj, kolegu im i mirë, i mrekullueshëm që s'e kisha ndru me kërkën në botë. Edhe Nëntë sezon, vitin e ardhshëm. Bravo, kështu lej, bravo. Po. Nëntë sezone. Vitin e ardhshëm fillojmë dhjetëshin në shtator bashkë me Marashin. Edhe kam u bo Diçka, Diçka madhështore. Madhështore në muajin shtator, bashkë me Marashin edhe gjithë stafin tim, edhe shumë faleminderit edhe herë Marash. Shumë faleminderit. Nëse do me përshëndet dikam krejt teleshikues që po na ndjekin që gati 10 vjet, faleminderit shumë, ju dua shumë edhe Ta hallë zemrën, që ta qofi pak shokun tem, vllon tem, e kam vlla, shok e krejt e kam këto. E, këtu kemi prap e, të tjerë, ja ku kemi Xhelalin. Këtu Xhelal, faleminderit shumë, je king. Respekt Altin, faleminderit. Nëse keni mesazh për me dhonë. I përshëndes të gjithë në Kosovë dhe në Zvicër dhe krejt Evropën, ju, ju dua krejtve. Faleminderit shumë, Betim, ku je be king? A je lodhë shumë këtë sezon? Jo dhe shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe prej teje. Për gjithçka. Faleminderit. Kena pas një një sezon fantastik. Shumë të mirë. I përshëndes gjithë mysafirët që kanë marrë pjesë edhe gjithë teleshikuesit e emisionit tonë dhe që na jepni përkrahjen. U dashka me të lanë me më zëvendësu ka i herë kur... Ju përshëndes dhe kalofshi sa më bukur. Kur s'jam unë Deri sezonin tjetër. Opa! Ku kam këtë kingun tjetër, ku je Luçk, qysh je? Fatjonin e kam këto, qysh je, apo lodhesh? Ju përshëndes gjithëve. A je lodhë në këtë sezon, bro? Jo, jo, mirë. Shumë ke punu këtë sezon. Kënaqësi të punoj me ju. O, të ha zemën. Faleminderit shumë, Fatjonin e kemi këtu, edhe në kamerë, edhe në PowerPoint, edhe në teknikë, edhe në gjitha. Futemi te audio, këtu është audio jonë, ku kam Jonas, Jonas Kingu është Shvicerman. Hello. Hey, hello Jonas. Alles gut? War gut diese Saison zusammen? War gut, ja. War gut, oder? Super, immer gut. Ja, immer ich danke dir herzlich. Gerne. Für alles. Gerne. Jonas është DJ dhe tonisti jon, i cili është zviceran dhe e kemi në Fol Shqip Show. Jonas, danke vielmal nochmal. Ba. Danke. Um, kemi edhe shumë të tjerë, por uh, sot ndoshta nuk janë, ja ku i kemi këtu duke bërë fotot e fundit për sezonin. Shumë faleminderit nga zemra gjithëve, mos harroni. Uh, në muajin shtator vim më të fortë se asnjëherë me një studio komplet tjetër, me një atmosferë komplet tjetër, me mysafir komplet të tjerë, me energji të reja dhe të forta. Drejtoresh Radio Televizionit 21, Radio Televizionit 21, drejtoresh Afërdita, shumë faleminderit për mbështetjen, për bashkëpunimin. Drejtor Florini, shumë faleminderit për mbështetjen, gjithë stafin e lartë, Gjeri, Eugeni, drejtori i vogël, shumë faleminderit nga zemra për bashkëpunimin që e keni me Fol Shqip Show. Kështu që, e, ja, Hajde, fol, fol. ja ku jemi, ja ku i kam kingat këtu. Fol, fol shqip. Show! Fol, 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 shqip! Opa! Deri sezonin tjetër ju përshëndes shumë Zoti ju ruajt gjithëve. Diamant! Diamant, faleminderit shumë për punën tënde, Diamant. Punën e mrekullueshme që e bën e, në post production, në montazh, të gjitha. Shumë faleminderit King. Respekt, Zoti të rujt. Zoti ju rujt gjithë shqiptarëve ku të jeni. Mirupafshim gjithëve deri në sezonin tjetër. Shqip të sezonin e verës, vjeshtës.